Të nderuar miq të Ungjillit të dashur vëllezër dhe motra, më kishtim ja ku jemi së bashku në takimin tonë për ditën e mesazhit të ditës. Jemi në datën në 9 mars dhe kisha në Ortodokse në afron, të lexojmë përsëri nga libri Fjalëve të Urta dhe më konkretisht sot lexojmë nga libri Fjalëve të Urta, kapitulli 6, vargu 3 deri vargu 20. Përqendrohemi në dy vargje, që është një fjalë urtë më vete, Njeriu u pa vlerë, njeri u keqë ecen me një gojtë të qëroditur, luan syrin, flet me këmë, bën shënjan me gishta. Jurti Solomon e ikonizon kështu njeri e pa vlerë, ku flasim njeri e pa të pa për të mirën, jo si ku njeri u zbën asgjë, pra njeri që është i pa për të mirën, por është i vlerëshëm për të keqen, pra njeri i keq, dhe uh, shikoni se si uh, e përshkruan Solomoni, ecen me një gojtë të qërëditur. Njëriu i keq fatkesish ka oratori, a i është njëri që përdor fjalë të mla, fjalë me nënkuptime, fjalë që që rodisin turmat. Mosë që disni për këtë, ne shikojmë shumë njërës të liqë, të cilët uh, ka një oratori, uh, si të themë, uh, mbreslënëse, pra ata din të, të flasin, din të artikulojnë fjalët, din të lidin fjalët, din të mashtrojnë bukur, uh, dhe njerëzit uh, diskutojnë njerëzit më gjepse mbas tyre. Por ata janë njerëz të ligj. ë uh, dhe vazhdon uh, na thot edhe për veprimet e tyre të jashme përveç mënyrës së tyre të të foluri uh, uh, me një gjuhë të çoroditur, pra që çorodit njerëzit. Luan syrin. Pra janë njerëz që shkelin syrin, njerëz të cilët ë uh, thon fjalme në kuptime, por dhe me xheste me në kuptime, Uh, flet me këm, pra bën veprime të shkujdesura, uh, uh, veprime fyese, bën shënja me gjisht po ashtu. Mosu u çuditni edhe për këtë sepse edhe në kohën e sotme njerëzit uh, e çoroditur, njerëzit e ligj, uh, njerëzit e pamoralshëm përdorin përveç fjalëve të çoroditura, përdorin edhe xheste gjeste me në kuptime, gjeste fyese, mase, madje, gjeste, si them, magjike me anë të shënjave të gishtave tyre. Sot njezit për shumë flasin me, me gjuhën e gishtave, për me gishta e tjerë, e tjerë por këto mos kujtoni se janë thjesht përshëndetje shëndetje konvencialet parëndësishme, në shumicën e raseve janë shenja okulte, që njerëzit ndoshta i din ose nuk e din, por njerëzit e ligj i din dhe ato ato ose ata japin mesazhe tek të tjerët dhe kërkojnë edhe të të mashtrojnë edhe turmat. Prandaj të dashur më Krishtin, nëse shikoni një njerëz të tillë i cili ka oratori, por flet fjalë të çoroditura, a i shkel syrin, pra a i është një njëri me, me nënkuptime, me pra paskena, ose bën gjeste me këm, bën shenja me gishta, dini se a i nuk është njëri mirë, ma di është njëri i keqë. Mendoj që këtu uh, të ambyllim edhe takimi për sot, por takuar në takimin a shumë dhe i atere miru pafshim.